Fatbardhësisht, sot u zbulue e vërteta, asgjo pej atyne mendime që kena mendue nuk na dulën të vërteta, nuk kishte kurgjo, do mbeturina do thasë me tallash i thujmë ne, do enë, sene, do radio që i kishin pa gjue në bunar, tjetër sen nuk ka pasën aty, dhe jom i knaqun dhe i kërkoj Allahit shyqyr që me të vërtet s'ka kurgjo e na flen zemra rahat. Na ka met sa doli gjysë, na ka met pjesa veriut gjysë, na kanë met vorrezat dy anë pjesës, na ka met xhamia, na kanë met spitali, do të thotë 11 lokacione kompleksi veç i ka fillu edhe i din edhe nuk punon, nuk i kryn, për shkak se don ta shtyjë mandatin e vet edhe ndonjë vit, se kanë rruga të majme. Te EULEX-i, si duket, nuk ka humanitet, por ka me interes shumë, shumë, shumë personale, apo ndoshta politike të cilën na nuk e njohim.